Në Serbi vazhdon mbështetja e institucioneve dhe qytetarëve për Rusin dhe presidentin Putin. Madje disa nga serbet ende vazhdojnë të shohin presidentin rus si shpëtimtar. Kështu vlerësojnë aktivistët të drejtave të njerëzit në Beograd, të cilët kërkojnë nga presidenti serb Aleksandar Vučić të përcaktohet me Rusi ose me BE. Përkrahja për Putinin dhe luftës në Ukrainë nga Serbia është lidhur me vazhdimsinë e mbështetjes të politikat e konflikteve dhe mos përballjen me të kaluarën, vlerësojnë aktivistët. Prap kjo ndjenjë që sikur gjatë 90-tave e kemi humbur lidhjen me realitetin dhe tani në një farë mënyrë ka qytetar serb që presin dhe shohin te Putini ndonjë shpëtimtar dhe hakmarrje për gjithçka që ka bërë perëndimi, tha Ćorović. Për shkak të qëndrimit ndaj Rusis, presidenti Vučić tha së fundmi që kërcënimi me sanksionet dhe ndalimi i rrugës evropiane rri pezull mbi Serbinë. Sve veći broj različitih rezolucija. Serbia e ka përkrahur rezolutat të ndryshme që dënojnë agresionin rus, por mungon krijimi politikës e jashtme rreth luftës në Ukrainë, tha Milosavljević. Në Serbi besohet se Vučić do të duhet të deklarohet në raport me Rusin dhe Putinin. Prandaj gjithnjë e më pak dëgjohet se politika, edhe perëndimi, edhe Rusia është